Ka ndodhur gjëra, janë realizuar gjëra, kështu që unë me dëshirë ja ofroj panelin njerëzve që mund të kontribuojnë, po që mund të kontribuojnë vërtet, sepse me fjalë jemi deri këtu, edhe asgjë nuk të bën të ndryshëm nëse je i ri apo i moshuar, por e do apo se do këtë vend. Dhe ke ardhur aty për të mbushur xhepin apo ke frikë ta mbushësh xhepin se dikush do të shikojë. Edhe më ç'duket ndryshimi po vjen nga frika, aty qoftë. Ndërkohë, në fund të këtij emisioni, në pjesën e fundit dua t'i rikthem edhe një herë shkarkimin presidentit Meta. Më erdhi në një moment më ndërprer kur ju pyeta, jemi në një periudhë të çuditshme, për më tepër vame madhe. Çdo gjë mund të ndodhi dhe asgjë s'është e saktë dhe e sqaruar juridikisht për ne. Por ju është, për shembull, po të ndodhi tani që zonja Ademi, për shembull, e cila bëri marrëzin, unë e quaj marrëzi, ndjes nëse nuk është e tillë, që kërkojnë ndërkombëtarve komision ndërkombëtar për të dorëzuar Shkodrën dhe ata u tallën sot. Dhe s'ka se si të mos tallesh me një zonjë të shkolluar se, mund të thosh të shkalluar, e cila tha atë gjë të turpshme për ne. Gjithsesi, mund të ndodhë të vazhdoj kjo gjë dhe mund të shkohet në zyrë zonjës Ademi, nga sepse ajo po thotë që unë nuk e dorëzoj Shkodrën se s'ka pas zgjedhje. Dhe në fakt ka pas aq pak pjesëmarrje të mërsisht ulët. Dhe thotë nuk e dorëzoj Shkodrën sepse Shkodra i bindë urdhrit presidentit. Pandaj edhe doja kjo që zon tha atëre, bura flakën shkollës. Dhe presidenti shkon në zyrë për shkakun zonjës Ademit dhe thotë po, ne nuk i njohim zgjedhjet, mos e dorëzo. Mund të ndodhë kjo gjë apo jo? Ço do bëni ju? Po nuk është çështje e bërë nga ne, kjo është çështje e zgjedhur ligjërisht. Si është e zgjedhur? Se këtë dua të di. Nëse ne deputetëve mandatin e jep KQZ-ja, dhe duhet të dalin 140 deputetët pa të hyrë në parlament, kryetarëve të bashkive, KQZ-ja miraton dhe mandatin e jep gjykatës. Gjykata polla vendimin që ti je kryetar bashkie, ai mbetet në pas vendim gjykate që zbatohet. Do me thënë, nuk do shojmë që dira në gjatë saj kohë me ike nga kariga nga kariga. Nuk doja të thoja, e thasë zotë i Aristi. Zotëria vetë, shko në përmbarim privat, shko në përmbarim i lajmëron polici, nuk ka lidhje fare as shteti, as andi, as elda. Në përmbarim privat, do në i marin... Jo, jo, e jo, të lirë zyrë. Unë kam frikë se do ndodhet një lojës më të që shurë, apo të miratimin e pushat, me telefon do të vi opozita e opozita. Unë duha t'i bëj një kompliment, unë nuk e njofë personalisht, realisht, pavarësisht jam e të dëmë, kryetarën e bashkisë të Lejzhës, të bëri shumë për shtypje fakti që ai kur doli nga PD-ja, dhe e pyetën mbas ishin ca që nuk e lëshonin kur zyrën, do t'i shohim, siç do digjnin çdo kuti edhe përballje në çdo kuti e do digim çdo kuti. Që nuk e lëshonin zyrën, ai tha un po më erdhi vendimi gjykatës, tha, un do t'i lë partisë në dorë. Ai ishte zyra, tha, sepse buri më çu është dukur në çita intervista. Nuk e njihën. Personazh po po po. Nuk meriton gjithë respektin. Nuk e njoh personalisht. Do të them diçka. Dhe ishte çështje e drejtë. Jo, dua të di çfarë ndodh gjatë këtyre muajve ligjërisht. Do kemi përplasje apo tash tash më vjen keq për demokratët që janë për pa, që do përfaqësuar nga kjo qeveri, siç janë përndjekur gjithmonë, që i kanë falur bashkitë tabelit. Që u gënjyen, u gënjyen. U gënjyen. Po për të punësuarit që do largohet për administratën po vetëm një gjë thjesht e kanë për Ademin. Shumë si thjesht fare. Siç janë gënjyer historikisht, u gënjyen dhe nëse do jenë në rrugë. Pra ta ndjen keq, sepse unë jam rritur me ta dhe kam të gjithë. Dina. Dhe e di që shumë prej tyre janë vërtet të zot dhe nuk e merr trajtim nga një dikush që i gënjen për interesat e tij gjithmonë. Ti vjen nga Korça? Profesor Korçë, në lista, pa. Zgjedhjet janë me 13 tetor dhe dekreti i presidentit është në fuqi. Dakor, dakor. Nuk quhen zgjedhja ato pa kandidatë alternative vetëm një përballje. Kanë qenë votime dhe zgjedhje. Ta sqaroj vetëm diçka. Çfarë do të thotë 13 tetor? Çfarë do bësh për shkak? Ta sqaroj vetëm diçka. Ju jeni deputetë, çfarë do bësh 13 tetor? 13 tetor. Vetëm diçka që diçka ku do të thotë. Kush do ta organizoj? Në 13 tetor, në 13 tetor krizën politike. Do kesh të ulen dhe të bisedojnë se si ta zgjidhin të krizë, këto po e thellojnë krizën politike dhe ku po e çojnë Shqipërinë. Atëherë zonja Xhume, në vim të asaj që Zoti Përmeti se mos ta mrzitë zonja trajtoi. Dua jo, nga pipamja, jo, sepse duhet një pyetje që ka brenda teknik edhe politik. Nga pipamja teknike është gjë e zgjidhur, pasi kemi një proces i cili ka përfunduar normalisht, u ezauruar rruga ligjore, është i kryer administrativisht i proces, jemi në fazën kur KQZ-ja po certifikon mandatet e kryetarëve të bashkive përkatëse, nga një anë, atje ku ka ankimi do shkojnë kolegjë zgjedhor o për kryetarin o për këshillat bashkiak dhe kodi zgjedhor ka të përcaktuar që maksimumi deri në datën 9 gusht do të jetë i përfunduar tërë procesi i ankimit dhe do të bëhet konstituimi maksimumi deri në datën 9 gusht. 9 gusht, ue, po qa vape keni zgjedhur për të konstituuar. Por kjo do shkoj hapa sapi dhe certifikimi
dhe marrja e detyrës nga secili prej kandidatëve fitues do të bëhet një nga një, pra nuk bëhet në blok siç bëhet certifikimi i kuvendit të Republikës. Për 13 tetorin unë, kështu që unë nuk shikoj, ja të lutem zot Valter, nuk shikoj asnjë problem. Gjithë pjesën e zhurmës e të mosdorëzimit të zyra apo gjithçka tjetër e shikoj vetëm si grahmat e fundit të retorikës politike të nisur para zgjedhjeve të 30 qershorit. Dua të komentoj vetëm pak. Pjesën e zonjës Ademi, unë mendoj që kanë ngecur te kjo pjesë. Dhe tani gjen kush ngeci? Zonja Ademi, flas. Dhe narrativa, retorika e ngeci në historinë që krijoi. Këtu bën një gabim që thotë që unë nuk lëshoj zyrën sepse këtu tregon që ti nuk paske pasur fare hallin e demokratëve, po ke hallin e karrigës. Jo, jo, zonja Ademi është demokrate. Duhet ta mbaroj deri në fund, ta mbaroj deri në fund. Ktu ka faj një. Po s'mund ta mbrosh ti zonja Ademi të punë, po të gjë tjetër. Po këtu ka faj një njeri, ai që thotë nuk do kaloj mbi trupat tanë, pa të mirë xhafa dhe nuk hyn në zyrë. Të nesër në zyrë duke qeshur. Ai që thotë do digjet çdo kuti dhe do ketë përballje në çdo kuti. Dhe të nesër bëhen zgjedhje dhe ai rri në plan. Andi, ajo është ky është problemi. Tani ti lëm demokratët, ti lëm demokratët. Po merrem me gjë tjetër. Po them vetëm kaq. Që ja ishte fake news ai plazhi, se ishte në plazh. Se ti nuk të lë të mbaron gjë. Problemi është që i gjithë problemi këtu nuk është i emrave të përveçëm që lirojnë apo nuk lirojnë zyrat. Muam shqetëson diçka tjetër, sepse në gusht, mbasi të jepet vendimi gjykatave, janë më mira qytetarë mbështetës Partisë Demokratike në këto 14 ose 15 bashki të djathta, të cilët kanë pasur tesën në partisë dhe nesër u rrezikohet vendi i punës. Kjo më shqetëson mua. Një hakmarrje ndaj të djathtëve, të cilët sepse shiko, imagjino çfarë momenti jash për Partinë Socialiste të tregoj që nuk është momenti jash, ky është palët dhe nuk mund të shkarkoj as nga puna. Ky është momenti zyrt. Unë po të them vetëm kaq. Që ishin vetëm bindje. Kjo më shqetëson mua. A do ketë një hakmarrje nga Partia Socialiste, nga kryebashkiakët të cilët po sigurt të çmendet do të vinë vetë Partia Socialiste, të mos i pushoj. Po nuk duke i njohur se çfarë partia janë. Zoti Rama, vetëm ata që u përfshin. Vetëm ata që do të janë gratë. Do ken kështu gjëra. Kurse sa i përket datës 13 tetor, e kam thënë dhe një studio tjetër dhe po ja përsëri sot zonjën Soti, 13 tetori mund të ketë vetëm zgjedhje përballje titanësh brenda Partisë Socialiste. Gara se kush do të marr kreun e Partisë Socialiste, Ilir Meta apo Monika Kryemadhi. Për LSI-s do të thuash për integrim. Mos e njësoj këtë. Pse gara është tek familja. Po po, vetëm atë lloj gare mund të shohim 13 tetor, kurse pjesa tjetër e shqiptarëve do të dira po ndihmoj një çik çe kanë këtë ide që gruaja smundet të jetë barabartë me burrin. Jo, e di çfarë, ja la burri, ja dha burri, po çe keni? Monika ja ka bërë sfidën hapur. Gruaja është e shkëtuar Gjermetën të mos sfidojë për partinë lëgjon. Për partinë Lëvizja Socialiste për Integrim. A ke parë? Gruaja mund të jetë më fort. Jo, jo. Ideja është që pastaj kur të ishte, po e kam fjalën që sikur të ishte zonja Kryemadhi kryetaria e parë LSI-s dhe pastaj nën kryetar të ishte Meta dhe pastaj i ishte bërë president, nuk do kisha ndodhur gjithë kjo narrativ. Jo, jo. Thjesht fakti që në fakt e kanë pasur bashkëshortët, kjo han diskutim, domethënë sa të duash nga ana etike, morale, politike. Kjo mund të konflikt interesi, ja diskutim. Mirë po, un jam jo, e di, kundër të gjitha gjasave un bashkohem me Rudinin në një pikë. Ti bashkohu ku do të thosh çështën. Një sekondë, prandaj do të bëjmë antim. Kjo është çështje ligjore, është konflikt interesi. Është shumë edhe gruaja të që presidenti që ai kryetar bashkëshortët. Ja, po si çeka, un dhe im shoh mendojmë ndryshe, mor zotri. Un mendoj ndryshe ta im shoh politikisht. Edhe kundër ndryshe, por nuk ndjen dot akt detyrues ligjor. Po ta kisha varë, po të kisha unë. Pa, atë nuk e dim nëse u skam që në dorë. Po prapa, atëherë e di ku është problemi i vetëm? Vetëm hiqni nga narrativa burri gruaja. Jo, unë të largon. Ose bashkëshorti bashkëshortë se ska. Ne ta besojmë që nuk takojnë në dy javë. Mos e sulmoni atë zonjën nga ana e gjinisë. Po pse mos ta besoni atë? Po ka një sa takojnë në dy javë kusure. Vetëm gjë që do të merrem me çfarë janë. Dona se kam shkuar. Demokratët e lën pa përfaqësuar çfarë do ndodhë me ta. Kaq janë deklaruar publikisht që janë çifti me divergjenca më të mëdha. Po kjo nuk ndryshon aktin. Pra nuk bin dakord, jo për ushqimin. Po për aktin ligjor i detyrueshëm. Pastaj për hallet e tjera e zgjidhin vetë ata dhe nuk e zgjidhin publik. Unë kam marrë për ato që bëjnë publik. Ata kanë qenë me divergjenca edhe për zgjedhjen e Ramës, kryeministër dhe për Metën, president dhe për komisionet e tjera. Me të tëra këto jemi dakord të mbi. Rutina mbëri përshtypje diçka tek komisioni për shkarkimin e zotit Meta. Ka ca emra signifikativ, domethënë është zoti Shameti, që është me origjinë nga Skrapari. Zëvendësues. Unë jam zëvendësues, ka gjë. Bashkë me zotin Braho, që zoti Braho, miku i ngushtë i zotit Meta që mante çantën e zezë të incizimeve.
të serverit atina. Dhe Zoti Fino, që ka qenë mik i vjetër dhe kanë bashkëpunuar ke shumë. Zgjedhja Zoti Rama që këta njerëz t'i vërë përballë presidentit. Ose që këta njerëz të bëjnë filmin e nesër mos e shkarkojnë presidentin. Se këta kanë interes mos e shkarkojnë. Unë nuk paraqitoj, do pres të ndodhin gjëra, do pres të ndodhin. Nuk do ketë asnjë surprizë në veprimtarinë e atij komisioni. Dhe surprizë këta quajnë që mos e shkarkojnë se kanë të tyre. Ndoshta duan me këtë lloj përballje që presidenti të egërsohet edhe më tepër. Jemi në një moment shumë interesant kur mbi të gjitha kërkohet ndërgjegje. E shumë e pastër, edhe kërkohet një mbi ndërgjegje fare, domethënë që të dalësh mbi veten, mbi partinë, mbi gjithçka të mendosh për Shqipërinë. Ku kemi parë këtë? Kjo s'ka për të ndodhur. Jo në situatën që jemi sot, që ne të dalim nga kjo, nga gjithë ky ngërç. Imagjino, 2 orë duke folur për shkarkimin e presidentit. U bën sa që nga zhdekretimi deri tani nuk ka ngelur shqiptar, pa u bër jurist dhe interpreton kushtetutën sipas dëshirës, edhe e jep të drejtë ose jo të drejtë secilës pal për mënyrën se si zgjedh, dhe tek e fundit nesër pas nesër kur të fillojnë punë të 61 bashkitë e vendit, të paktën ato të 60-ta që drejtohen nga socialistët, se janë duke prekur jetën e njerëzve rutin. Shqetësimi më i madh i tyre nuk është a do të zhdekretohet apo jo Meta, apo do të shpërndahet apo jo parlamenti. Problemi është në këto 60 bashki. Është problem që drejtohen nga një parti e vetme, por problemi më i madh është që këshilltarët janë të gjithë nga një parti e vetme dhe këto janë qeveritë e vogla të vendeve, dhe do merren vendime se si do shpenzohen tenderat, si do shpenzohen buxhetet, si do shpenzohen të gjitha gjërat, që i merr një forcë vetme politike. Kjo është domethënë një mace e zezë që na ka dalë për ju duket që këta i morën. Nuk ju duket që këtyre ju falë. Po ju nuk ka garanci e ka, e ka më rëndsi. Më fal, rëndsi është pasoja, një bukurim është pasoja ka për vitet e qytetarëve, 4 vite qytetarëve. Shumë vërtet, po ata janë aty. Se si erdhën, se erdhën, nuk e diun, po ata janë. Ajo ka të bëjë. Okej, Dina, do të bëj një pyetje më lart. Të morën mbas të ti votove kundër komisionit. Po të telefonat nga kush ka presidenti apo nga normalisht për të marrë votë. Ke komunikim me ta? Jo, s'ka komunikim. Kisha kam se të kem komunikim me aty për faqe vetën time dhe atë. Këto i hoqën gjitha funksionet opozitës. Tani duhen të heqin edhe institucionin e vetëm demokratik që kemi, presidentin. Kjo është një majorancë e frikshme për mendimin tim, dhe shqiptarët duhen të shikojnë të. Elda, pa dashur të kundërshtoj, sepse ti e di që unë kam respekt për ty, po e frikshme është të quash presidentin demokratik, këtë president. Institucioni i presidentit është. Tani në qofë se këto do të marrin gjitha pushtetet dhe ky vënd të thetë prapa në shohë dhe temi komunizëm, atër mbaje një, sepse unë e para do marrë fëmijët e mi, valizhet me vete dhe do i kënë nga të këtu, po unë kam vendosur të rikëtu dhe të luftoj. Edhe unë këtë kam vendosur, po qofë se ju mbështes një... Dhe do të ri për balat i zotëris, nuk do i këme vrap nga i zotëria. Qofë se ju mbështes një ramen që ti marrë gjitha pushtetet në tavolin, unë kam Dhe kjo është argument, zonja Hoti, si që kam dhe pa që në të parlament. Ti po bën një retorik këtu dhe po nga tragon tani presidenca, institucioni presidenta është i vetë një institucion. Në rap të parë duhet të kesh respekt për institucionin e presidentit. Edhe fjalimi jotë në kuvën ishte akustar di pa vën, merë dhe me familje. A i nuk ka... Ne kur thua jam i ri, do të regosh prim rinje. Nuk je duhet të me familje në përsi e as familje tim as të skuj. A kam presidenti Shqipërisë, kam bërë politikën unë, se si e bëj politikën unë, ja le shqiptarëve të ma... Okej, leja shqiptarëve, që farketi personale që Nuk pres të më gjykoj njërës që kanë ndryshuar njërë të Fryma Demokratike, njërë të LSI-a, sot të LRI-a. Mos e keme zonjë. Jo, Fryma Demokratike ka qenë dikur, jo zonja është në rregull. Nuk pres të më gjykoj ta njërës. Unë pres, e kuptojnë ata që e vinë. Unë pres që të më gjykoj shqiptarët. Dhe të gjithë shqiptarët në unison, po të shikosh, Gjithë shqiptarët janë me Ramën. Janë me Ilir. Jo, jo, janë kundra Metës, kundra Bashkë. Ore, do të kemi shqiptarët me shqiptarë, jo shqiptarët me asnjë nga ato politikanë. Ti po bëj si Lefte Maliqi këtu, po bëj si Lefte Maliqi dhe thua që jam i legjitim. Ti mbështet presidentin që thotë që ky parlament është i legjitim. Absolutisht, unë kam votuar dhe pro. Shumë ligjeve që janë votuar parlament. Jo, nuk i di fare kujt voton ti. Po po të them që presidenti që është i pari vendit nuk respekton kuvendin dhe thotë ky është i parlament i legjitim, ti sot më thua mua që është i vetmi vend demokratik dhe duhet të respektoj institucionin.